Odpad zoti me t'mira, falë namazin. Po t'begatop zoti, agjiroj Ramazanin. Po t'larsof t'i madhe zot, për qafoja nga në babë. T'paf zoti me gjitha t'mira, thuj bashortet, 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 i thot bashortet, bashortet. Baje vlajnë të motër në afor, ndimoje për ke mundësi, më shkët me një një bësh keqë kur. Si u mirë me komshimu, i dhe i mirë me studentin shkollë, i jemi me kolegu në atje ke puna, do të begatoj i madhe i zot. Mesajji me i dhyrë, mesajji që më ka apë shpirti, mesajji që më ka kësu 10 fishë për Bajram, i djali e një më shkët atje për Shqipni, tha për zotin më mërsisim me i në prindrin se janë moshë dyrë, sa kujtoj që kam dëgju që ti ke folë për respektin e tyre, për zotin ta shkoja kultura do të kam. Ajo që nga mësëm kjo fejë madhështore, nga thot nga fillimi dhe në fund, me sinceritet dhe me menqëri, nga thot i madhë i sot bëhë një njërës njërë.